Tjere, Alex Piçka, që i ngrisi ato 200 euro, që i thua ki që si punon. Lek të popullit gris tje, po ti pse s'punon tje, kurve e motit, që me lek e popullit edhe të Shqipërisë, të Kosovës, Maqedonisë e të gjithë. Kush të bëri të famshëm ty, nuk bëra unë ty e byth qirë muti, e Shqipëria të gris ti i thua ki që si punon, po ti pse s'punon ti e byth qirë, ku marrë që bredh na për gjithë kazinot e Anglisë, e shet porti me lekë e popullit që të gjuajnë gifte, po pas ki qenë intrigant fare tje. Nuk të qaj vetëm nga djali jot, edhe nga vlla jot, edhe nga baba jot, se ke familjen shumë të mirë. Por je i pa bes, i pa fytyrë. Edhe dukesh që je nazist në shpirt, në mendje, edhe shumë intrigant je. I pa fytyrë.